Live from Tirana. Live from Tirana. Kjo ishte Dy Zemra nga Capital T, ndërsa tani ne jemi fix gati për të folur për atë që kishim në plan që në fillim të programit, për të folur pak për filozofin e re të punës, për këtë transformim të gjës dhe për kalimin e saj online. Vera Remskar është tani me ne në Live from Tirana. Vera, mirë se më ka ardhur. Mirë se të kam gjetur Stenard dhe fajn të për ftes. Okej, ne të duam sa më afër mikrofonit, edhe sigurisht unë dhe Verën jemi miqtë vjetër, një jemi prej kohësh për shkak të natyrës punës që mund na ketë lidhur, kështu që në këtë rast mendoja që ti për shumë arsye Vera ishe njeriu më adaptuar për të folur për këtë qasje të re të punës. Ty vetë njerë, sa shumë të ka ndryshuar pandemia? Ku diun, si e gjen ti këtë botë mbas pandemisë? Mbas nuk është akoma, se jemi, si më thon, në fund të saj. Nuk është se kemi kaluar përfundimisht, po. Si më gjenë pandemia, vërtet, post pandemia nuk është ende, si e the edhe vetë, ka qenë një periudhë interesante. Si the edhe në fillim, puna online për unë ka qenë diçka që edhe ma herët e kam ushtru regullisht, mirë po pandemia si e tillë, gjitha ato frikrat edhe ato gjanat që ndodhen, lockdowns, ka qenë një periudhë vërtet që unë e kam shiu, qudetrisht, për hirë se ndoshta gjithmonë isha në rrugë më herët, edhe sidomos ajo ndoshta viti i parë më duk si një lloj mundësi e mirë që qëndroj në shtëpi, prejta që më kish marr malli me qenë në shtëpi, që më kish marr malli me punu pak në kopsh, në marr me lulët, kështu që më vërtet pos asaj pjesës fillestare, cila ishte këtu sfiduese se u mbyllën për më një herë, nuk e dishin, domethënë si e gjetëm vetëm një Big Brother. Mirë po mandej fillova me shiu. Mirë po mendoj që vitin e dytë, domethënë vitin e kaluam në Vjesht ku ne në Sloveni prap në tetor rimbyllëm për 6 muaj. Ajo mendoj që ka qenë një periudhë, sidomos janari ka qenë një periudhë shumë e vështirë ku natyrisht ndikon në ndjenjën në shëndetin tonë emocional, për hirë se një kohë ndoshta është shumë mirë të kesh kohë mjaftueshëm për veten, për gjanat, mirë po nëse kjo zgjat një kohë më të gjatë, mandej nuk është më pozitive, domethënë fillon me pas ato efektet negative ku je i limituar, sidomos na kemi qenë shumë të limituar në Ljubljanë për hirë se nuk kemi pas mundësi, kemi në jetë kulturore, sportive, domethënë çdo gjë u mbyll dhe ishin domethënë rrethanat cilat filluan të vrehen. Unë i kam vrejtë vetja ime, domethënë. Fati është që unë jetoj pak jashtë qytetit, kam një pyll afër dhe kjo ka qenë shpëtimi im. për hirë se natyra ka qenë ajo dhe që jam mbush mirë, po përgjithsi një periudhë sfiduese, mendoj që mund ka hyrë punë mirë, ndoshta edhe mi sqaru dhe disa gjana gjithmonë i ri sqarojmë patjetër të mbrendshme në kuptimin se cilat gjana kanë vlerë në jetën tënde, bën një reshuffle të prioriteteve. Sfidohesh, do me tha, në shumë në aspektin personal, profesional, në aspektin global fundi-fundit. Unë jam dikush që natyrisht që më intereson edhe mirëqenia më e gjanë, se e vetëm e imja personale. Që që ka qenë një periudhë, mund të them, e dhimshme, për hirë se shumë jetë janë humbë. Që një periudhë e cila e ka destabilizu një farë forme, globalisht në ka sfidu edhe gjithë shoqërit kemi nda diçka të përbashkët. Besoj që pasoja do i shohim tek më vonë. Edhe më vonë, është vërtet. Ja. Po, Vera, ti ke pat një eksperiencë saktuar me punën online më përpara. Sa e kollajt ishte për ty të adoptoheshe me këto qasje të reja? Për shembull, unë në fund të pandemisë, në fillim të pandemisë kam qenë në fund studimeve, desha të them, në semestrin tim të fundit në Universitetin e New Yorkut ku unë kam gradën time të bachelorit në marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe nuk ishte fare këndshme të futeshe në Zoom, që është ky programi më tipik i përdorur tani që ka të kaluar edhe Skype-in, të flasësh aty, të gjendesh aty, të kuptosh si të marrësh informacionet, edhe pse ne të gjithë ishim online ndërkohë, të gjithë ne kishim një njohje. Për ty si ka qenë fakti që kishe një lloj eksperiencë me të punuarit online, sepse sigurisht për shkak të faktit që ti je në lëvizje vazhdimisht, nuk mund të jesh gjithmonë në Tiranë. Kjo me sa duket ka bërë të përballesh me punën online më përpara apo jo? Unë kam filluar vërtet me punën online që në vitin
nëse zgaboj 2010-11. Wow. Atëherë Skype. Për hirse, po, Skype-i ka qenë, domethënë Zoom-i është një platformë e re që ka dalë dhe që është fantastike, sidoqoftë për shkak të rrethanave, un kam edhe një fondacion jetë në Kosovë, Prishtinë. Dhe të marë parasysh jetoj në Ljubljan, kam fillu shumë herët edhe kur puna online nuk ka qenë shumë me përhapur. Edhe pse me të drejtën në botë ka një kohë gjatë që kanë fillu, mësë në mësë, në Shtetet Bashkuara, ku personat që janë, si me thanë, vetë punësum, kanë punu në këto kafes, dhe me thanë që në diçka shumë normale, ta marrësh një laptop dhe të shkosh dhe të punosh, dhe me thanë. Mirë, për nuk ka qenë një trend që e kemi njofë ne në kësi për masa. Që për mu puna online ka qenë diçka që është pa përhirë si një zgjedhje, dhe me thanë, cila nuk ka qenë e keqe, i ka ato si çdo gjë, pluset dhe minuset, natyrisht nuk mund të zaventsohet gjithmonë se prania person është e rëndësishme. Mirë, po është një formë e mirë në vërtet që disa barriera të i kalohen. Kështu që kalimi gjatë pandemisë, kjo ndoshta ka qenë pak më sfiduese për hirse gjatë shumë. Do thënë, unë është vërtet që kam punuar online edhe më herët, po jo, do thënë, bazojmë në çdo 2 muaj veç kam ardhë, po kam qenë prezente dhe fizikisht. Mm-hmm. Kjo pjesa e Zoom-it që the ti është vërtet interesante, na jemi mësu ndoshta me qenë në Zoom, po jo ndoshta me atë shumë njerëz për më njerë, dhe më thanë konferencat u mbajshin online, trajnimet, webinaret, edhe ideja është që në vërtet nëse ti, unë po flasë për eksperiences time, natyrisht flet me stafin tënë, për gjana që janë, do me thanë, ditore, koordinohesh, është një loj pune, e cila ndoshta është pak më e lehtë. Nëse ju të me zy me partner dhe me njerë që nuk i ke njoft, ose nuk i njerë mjaftushë mirë, komunikimi është pak i, do me thanë, i limitum për te të relativisht shumë, për hirë se shofim shumë pak për i personit. Dersa kur jemi personalisht bashkë, lexojmë shumë gjana, domethënë, është ajo pjesa e afërsisë, domethënë, një lloj kontakti me sy, një lloj e përcjellje që apo ndodhen në rreth nesh. Në Zoom shef ato katrore, dikush është me kamera on, dikush e haron në mikrofonin, i flet dikush mrapa, hej ose këtu. Dikush ku di, ka flokët, ka make-up, ja hap dikush rastisht, domethënë ka pas situata të ndryshme edhe në vetë prej aty në dhe që sharaket themi. Super. Vera, ne rikthehemi pas pak minutash, duke dëgjuar një çik muzikë dhe duke dëgjuar edhe 2-3 spotë shkurtë publicitare, vim shumë shpejt në Live from Tirana. One and One, Robert Miles, u dëgjua tani. Ne po ndihemi like losing our religion. Duke folur për ç po ndodh ndërkohë në botë, edhe sigurisht Vera kemi kuptuar si e dimensionojë çështjen e punës pandemia, po kur vjen puna për luftën, atëherë gjërat marrin një qasje krejt tjetër, a? Ka tjetër që po, fatkeqësisht, pas pandemis, pa e kalu mirë, filloj lufta në Ukrajin. Për mu ka qenë edhe është një situatë e cila e ma ka rikthy gjithë traumën në luftës në Kosovë. E, fatkeqësisht. Dhe kuptoj shumë mirë si po ndjenë gjithë Ukrajinasit këtë moment. Mendoj që solidariteti është global, ndaj asaj mirë po mundësia për po diçka shumë minimale për momentin. Sidoqoftë, po jetojmë në kohë të sfiduese, urojmë që do përfundoj sa më shpejt. Sigurisht. Po në këto kohë sfiduese ka dhe ca trende shumë interesante që vijnë në raport me punën. Për shembull, Danimarka ka shkurtuar edhe një herë numrin e orëve në punë apo jo? Pa. Edhe në Angli ka patur ca zhvillime interesante. Kur punon online për shembull, e ndjen veten më pushim se sa kur je në vendin e punës, pra. Ka, mbanet sa je, duhesh me qenë shumë i, domethënë, duhesh me pas një lloj me kriju një sistem, një strukturë të ditës. Një lloj vetë menaxhimi që ta ndash këtë pjesën, se shumë shpejt mund të kaloj, domethënë. Kështu që unë kam një hapësirë shpejt që është si, domethënë, punë zyre. Edhe tentoj që t'i kem takimet e caktume dhe mos të, domethënë, ta kem thosë se jam në punë vërtet fizikisht. Pra krijon është shumë e rëndësishme kjo vërtet. Krijon një ambient në shtëpi që ti e konsideron ambient pune. Po, është ambient pune. Është si zyre, domethënë, për domethënë është zyre dhe aty i kam domethënë gjitha
prej laptopave, dokumenteve, çdo gjë, domethënë është kjo hapësirë pune, për hir që edhe plus është në nuk është në katin e njëjtë ndash, pak është shumë e rëndësishme ata që kanë mundësi edhe nëse është një kand i vogël që mos jetë pjesë e asaj jetës tande private ta quajmë, bëhet një ndarje. Për hir se kur na kur hyjmë në një hapësirë, na ndryshon vetë hapësira, na imponon një lloj, si më thanë, sjellje apo një lloj atmosfere, dhe kështu që kur unë shkoj nalt e di që jam kam hyrë në zyrë, domethënë në farforme, edhe pse ajo për hir se jam tankon në Zoom edhe shifet fundi fundit. Mandi duhesh edhe të vishesh, thuse je në punë. Patjetër. Dhe duhesh bësh gati. Po kjo ka është mirë se e ruan atë rutinën, domethënë. E ke atë rutinën që zgjohet më mëngjes, dallimi është që ti nuk hyp në makinë dhe nuk shkon në zyrë, mirë po thjesht shkon në zyrën e shtëpisë, edhe e fillon orarin e punës. Kështu që për mua pak a shumë është një orar i plot, njëjtë si kolegët në zyrë. Kemi një orar të përbashkët ku marrim për drekë. Unë atë kohë shkoj të qetis në pyll. Vajzat shkojnë dalin për të ngranë. Edhe mandej pas asaj vazhdojmë prapë derisa nuk përfundon orari punës. Zakonisht të marr parasysh që edhe puna dhe shërbimi që ne ofrojmë është online, ne zakonisht punojmë edhe jashtë orareve shumë shpesh. Është një avantazh apo një disavantazh? Për mua personalisht është avantazh, mirë po mendoj që kjo shumë varet prej natyrës punës, për mua personalisht është një avantazh për disa shkaqe. Për hir se më lejon me qenë prezente, do me thanë, pa kërku prezencën fizike, më lejon që, do me thanë, të remotely të punoj, edhe njëjtën kohë, ndoshta nuk e kam atë stresin mëngjes me hyrë makinë, mandej me qenë në një kolon, me mbet, me ortana, me u kthy, e kupton, do me thanë, ka ato, ajo që mungon është ndoshta socializimi, kështu që këtë pjesë dush me regullu në forma tjera. Personalisht e shohë si diçka shumë pozitive, personalisht për mua. Aha. Në këtë rast, për hirë se mendoj që jesh shumë ai qetë ndoshta, për shkaqe të ja, këtë ndakord shumë e dhe. Mirë, po në anën tjetër, mangësi shumë e madhe është që ti nuk e ke këtë kontaktin personal, okej, gjatë Covidit edhe ashtu s'ka qeni mundun, me partner. E drejt. Kjo është kyçe, edhe me partnerë është në bajt për me Zoomit. Mirë po mas kohë, dhe me thanë këto kontaktet apo takimet një me një, se thojnë, apo in vivo, janë ato që mandej një platforme e mbirëmbajnë. Ato, si me thanë, kontaktet që veç i ke, apo me vite bashkëpunon me njerëz nuk janë të regu problematike, mirë po problem është nëse fillon me diken me punu online. Përzem kjo ka qenë dhe ato që ndoshta një grup që mu shumë kam pas një ndjesi empatie të madhe kanë qenë për shkakun se që kanë shkuar në klasën e parë. Edhe me maska kanë shkuar në shkollë. Dhe më zhduk si një përvojë jo e mirë ndoshta. Për ta, dhe mos mandej edhe pjesa online e mësimit, që ti edhe në fillim edhe vetë e cekë që edhe në studimet të zhduk pak si një është sfiduse ose e pazakonshme ose vështirë ta të një farë forme të adaptohesh. Shtu që ka gjithmonë si për çdo gjë, domethënë çdo gjë ka ato vetë pozitive, mirë po i ka gjithmonë edhe disa negative. Mirë po tash nuk ekziston asnjë gjë që ta jetë perfekte dhe nuk ka nevojë të jetë perfekte se nuk është që e kërkojmë këtë lloj perfeksionizmi në jetë, besoj. Mendoj që teknologjia gjithë flasin, domethënë sa na ka mundsuar, mendoj që ndoshta për shumë profesione, sëmës për nana të reja, apo për njerës që kanë aftësitë kuptume, apo që janë pjesë tjera, jashtë qyteteve që forma online, nëse e lejon natyra e punës, ku një ke nevoj, nuk ke një profesion, ku duesh me qenë fizikisht prezent, dhe që është një mundësi shumë e mirë, do me thanë, për ata njerës, për hirë se spaku kjo pjesa frustrimit të komunit, do me thanë, të shkuarit këtërit, timit nga puna, limitohet, eliminohet gati, po, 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 po. Që të shkosh në qerë dhe kuptar në ndërkohë që të binë 100 buria, you know, komunikacioni është crazy, s'ke ku të parkon në makinën, kështë që krejtë gjitha këto janë pozitive. Situata stresuse nëse janë çdo ditë, do me thanë. Mungesa e tyre, si më thënë, është pozitive.
Po pra, plus edhe ka efekt pozitiv te në natyrë, do të them në ajër, në pastërtinë e ajrit, fundi fundit shpenzoj më pak. mendoj që edhe në këtë aspekt është një vojë që të vetëdijsohemi. Dhe me naftën që ka shkuar 2000 kusur lekë të vjetra. Litri, ja vetë shpenzosh pak. Kështu që këto janë situata, mendoj që duhet me u rimendu në forma, edhe mendoj që ndoshta edhe pandemia, si e the edhe ti vetë, ndoshta e ka përshpejtuar shumë më shumë këtë kalimin e punës online, se shtetet e tjera vërtet kanë filluar para vite më parë. 15 viteve. Kujtohet kur kam qenë herën e fundit në New York, 2011, duket edhe 2011. Edhe shumë i shifsha në Starbucks, kishim domethënë tavolina me që kishin këto për karikus, dhe ta një kishin gjitha kushtet, edhe aty me orë punojnë, me fanë. Edhe na i shifshim edhe wow, dhe nuk kaloj shumë kohë dhe kjo kultur erdhë edhe në Evropë. Edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri, okej, okay, Evropa, Shqipëria është në Evropë. Edhe nëse nuk është në Bashkimin Evropian, është Evropë. Kështu që unë mendoj që për disa, sidomos për tri, se për ata që janë ku di startup apo janë one man band që thonë, është një mundësi e mirë për hirë se s'kanë kosto me qëranë një ambienti apo takon me klient lehtësisht, dhe thanë, edhe është një formë, mendoj që tu i që të sonë, që thonë, dhe me thanë, të kush e gjenë vetën, edhe mendoj që mundësia, me thanë, fakti që ke mundësi, apo mund të shfrytëzosh këtë, është gjithmonë pozitive. Eksakt. Vera, unë nuk të le dot të shkosh, pa folur pak për nuk je vetëm, që është një organizatë e rëndësishme, një fondacion e rëndësishme, edhe në Tiranë dhe në Prishtinë, apo jo? Pa. Që unë mendoj, duke nisur edhe nga marrëdhëniet që kam patur vetë me ju, në raste të caktuara, mendoj që bëni një punë shumë të shkëlqyer. Na thuaj dy gjëra për këtë, pse jo? Ah, faleminderit, Renaldo, për vlerësimin. Atëherë, Fondacioni Together, Kosova ekziston edhe Together Albania. Aha. A nave që mi bashku, ko më pite, pite më parë. ne kemi fillu më të me një shërbim online, këshillim online në Kosovë, 2010, me faqa quhet nuk je vetë .net, aha, në Tiranë quhet nuk je vetëm .al. Kjo faqe, ose këto faqe, ofrojnë këshillim falas anonim, profesional, të rinëve shqiptarë. Që do thotë, na e dim gjithë që psikologjia si, dhe thanë, është diçka e re në të dy shoqëritë, nevojat e popullatës për mbështetje psikologjike është shumë të mëdha. Ne jemi, si me thani, kemi fokus të rindë me qëllim që të tentojmë të mbesim pranë edhe të ndërtojmë të atat kulturën e kërkimit të ndihmës ku nuk ndjenë mirë, e sidomos të punojmë në uljen e stigmës, cila përcjell, do me thani, kërkimin e ndihmës apo problemet e shëndetit mendor. Jo vite më e parë, do me thani, nuk ka shumë vite që nëse dikush ka shku te një psikolog, kanë thonë kjo është i çmendur, do të thonë. Me drejtë është, për fat keq është drejtë. Mendoj që ekziston edhe sot në një nivel shumë më të ulët, po sigurisht ekziston, apo familjet që kanë diken me probleme shëndetit mendor, do të thonë gjithë familja në një formë stigmatizohet edhe turprohet që ka një person të tillë, do të thonë. To janë gjëra normale në çdo shoqëri. Dhe shëqërit tona janë pronë, dhe me thanë, të paragjykimeve pak do shta ma shumë. Ne punojmë, dhe me thanë, online, si thash, pra ta do shta dhe puna ime online ka sens. Them drejten, Stenaldo, kështu, kur faqa nuk je vetë piknet në Kosovë, vërtet ka ardhë si pasoj e luftës në Kosovë. Ne kur kam shku mas luftës edhe kam pase shkatru më stemë ma shumë se gjysma e Kosovës edhe gjitha ta tri që ishin, të me thanë, situatë, ishin rikthyn ato shkolla, të me thanë që ishin nështë në gjendje të mirë, edhe ishim në një hulumtim edhe kam kuptu që sa shumë kanë nevoj, dhe aty në natyrisht që pas luftës kishë shërbime, nuk ishe mundësi tjetër, posë online, edhe vendosëm që ta bojmë këtë, bojemi online, edhe ajo që avlenim e cekën është atë që gjithë ekspertët që janë ekspert më të mirë të dy vendeve punojnë në formë vullnetare në këtë shërbim. Në frojnë, me thanë, këshillimin falas. Tash për me, nëse dëshironi numra, pojzojmë në Kosovë, këto vite kemi pas 60 milion vizitor. Fantastike, jashtë e konqë. Në Shqipëri kemi mëri 7-8 milion duket, if I'm not wrong.
Kështu që mendoj që jam një shërbim që është shumë i nevojshëm për të rritë dhe po tentoj vetëm të scale it up, domethënë, me qenë pranë ty në maksimalisht shumë dhe me vetëdisu, sidomos publikun, për domethënë që tulet kjo stigma, që njerëz ta kuptojnë, jenë domethënë më koshient edhe kur shohin që dikush afër ty në ka probleme të shëndetit mendor, të jenë gjendje i vrejnë ato, edhe ti fuqizojnë që të kërkojnë ndihmë. Edhe kjo është e rëndësishme shumë. Megjithatë, ne shohim në të përditshmen tonë që njeriu nuk ja del dot të mësoj nga historia e vet, kur kujtojmë luftën apo gjithçka tjetër dhe faktin që tani në Ukrainë ndodh pak a shumë, jo pak a shumë, po ndoshta eksaktësisht ajo që po ndodh në Kosovë, edhe pse koha është moderne edhe bota është modernizuar. Duhet ju them që ne pas pak në program do të kemi zotin Sokol Gjoka, drejtues i organizatave ndërkombëtare në Ministrinë e Jashtme, përgjegjës për këtë çështje, ish ambasadori joni në Kiev. Besoj do ta prisin gjithë me qejf të madh sepse do të flasim për një temë që është sigurisht në zemrën e gjithëve ne tani, apo jo, Vera? Patjetër. Dhe unë do e ndëgjoj me kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që ishe në program, Vera, dhe që na dhe mundësinë të flisim pak për transformimin e çështjeve të punës, edhe për pse jo dhe për nuk e vetëm. Edhe unë uroj sukseset më të thella të mundshme në atë çka ju përfaqësoni si në Shqipëri edhe në Kosovë. Faleminderit. Mirë, dango tani na le të shkojmë. Ne kemi lajmet e orës 12 edhe pastaj rikthehemi prapë në Top Albania Radio për të folur për atë çka unë përmenda pak fare më parë. Shihoni. Live from Tirana.